në policia, në pyllin e divjakës. Dhe një parti, deri dje në pushtet, e cila qënë sekondën e parë të daljes në për titrat e televizioneve të këti filmi kaq tërheqës, lëshohet me tërbim, me kuq e me maq, kundër meje, kundër ministrit brëndshëm, kundër policisë shtetit, kundër logjikës thjesht të shqiptarëve, kundër vetë interesit kombëtar në këtë moment. Lëshohet ashtu siç vetëm ajo forcë e verbër e të shkuarës e dim që ditë lëshohet. Pas një skrupull, pas një sens mase, pas një respekt për kohën që i duhet vërtetës të dalë në këto raste, pas një turp për përbaltjen frontale të uniformës blu të shtetit, pas i kujdes se nga gjithë kjo përbaltje tërësisht politike, mund njëloset jo vetëm e tërë policia, po vetë Shqipëria. Lëshohet e shoqëruar nga falsifikator pronash, bilancesh dhe deri dhe identitetesh, të cilët vënë dispozicion ekrane, faqe gazetash, apo dritare rrjetesh sociale për të përmbytur opinioni me fabrikime, deri dhe krejt të paimagjinueshme dhe me komente të njohura dhe lehtësisht të kuptueshme. Lëshohet një për gjithë dhe gjithë për një e tërë lëkunia e pushtetit, që rënoi shtetin e vendin tonë për vite të tëra, që e la 9 muaj më parë Shqipërinë në një grop dëshpëruese, papunësie, varfërie, pasigurie, korrupsioni, krimi, që e mbyti vendin mes plerave nga të katër anët dhe pislëkut në çdo zyrë të shtetit. Atyre u kam thënë vazhdimisht në parlament se mendojnë që mund t'ju marrin për budallënj dhe duan tinzisht, forcërisht, sa më parë, të përfitojnë nga hallet, nga vështirësit, nga problemet e panumërta që njerëzit e zakonshëm të vendit kanë sot. Sot, tani që puna e gjithanshme e qeverisë re është ende në fillimet e veta. Sepse e dinë që sa më shumë kalon koha, aq më shumë ju, njerëzit e zakonshëm të këtij vendi, që na keni votuar ose nuk na keni votuar 23 qershor, do të shihni, do të prekni, do të jetoni me ndryshimet e rilindjes që pas më të vogël ndryshim ne do të sjellim për Shqipërinë, në ekonomi, në arsim, në shëndetësi, në rend dhe edhe në drejtësi. E din tani më fare mirë se ekonomia ka filluar të jap shenjat e para, po të sigurta të daljes nga agonia, sepse kjo konfirmohet nga institucionet më prestigjioze financiare ndërkombëtare, dhe kështu ju duhet në një farë mënyrë të japin lamë të mirë në skenarit grek, aq shumë të ndërruar dhe të predikuar. E din fare mirë se nuk mund t'ju thonë më se taksat nuk u ulën për 97% shqiptarëve, sepse kjo konfirmohet nga xhepi i çdo qytetari që jeton me një rrogë në shtet ose në privat. E din fare mirë se nuk mund t'ju thonë se shtëpitë nuk do të legalizohen falas, sepse kjo konfirmohet nga kushdo që po e merr apo po e pret legalizimin nga shteti, jo nga shqupi. E din pa tjetër, si që din dhe shumë çka tjetër, që ka nisur të marrë rrugën e duhur se edhe Ministria e Brëndshme nuk është më shpia e bashkëtesës patrazuar të shtetit me krimin. Ashtu si që din dhe mbesoni, këtë e din më mirë se çdo gjë. Ata që janë kaq shumë në krye të kësaj shfaqje, se policia, që ne po kthejmë për ditë e më shumë në krye detyrës, është një kërcënim i pashoq për burimet e vjetra të të ardhurave nga krimi në këtë vend. Por unë nuk jam para jush për fjalimin e radhës, do të kemi ditë, do të kemi muaj, do të kemi vite përpara për të provuar me fakte dhe me shifra. Po mbi të gjitha me nivelin e qetësisë, të mirëqenies suaj dhe të dinjitetit të vendit tonë në sytë e botës, se çfarë investimi të mençur ka bërë populli shqiptar në 23 qershor të vitit shkuar.
Ashtu si shkuar do të kemi ditë, muaj, vite, për para për të parë dhe të gjuar drejtsin, që do sot çdo shqiptar të bëj drejtsi për krime e vjedhje që kur e para skënd nuk do të mund të amnistohen. Sot janë para jush për të thënë se s'ka asgjë, absolutisht asgjë të vërtet. Në asnjë fjalë, absolutisht asnjë fjalë që lidh emrin tim me të zezat këqija ndaj këtij vendi, cilin e dua me gjithë fuqin time, dhe ndaj jush, njerëzve të këtij vendi, të cilve ju detyrohem për gjithë jetën, me të gjithë forcën e nderit dhe të zemërsime për këtë nder të jashtëzakonshëm që më keni bërë, duke më vënë në krye të qeverisë së vendit tim. Unë nuk jam as pak një njeri pagabushëm, por jam të bindur se kur nuk do ta bëj gabimin që pas shpinës suaj të veproj kundër jush, kundër interesave tuaja dhe të familjeve tuaja, kundër interesave të Shqipërisë ku rriten dhe do të rriten fëmijët tanë. Unë nuk jam bërë kryeministër për të pasuruar në kurrizin tuaj, por ta bërë më të pasur, më të sigurt, më të qetë dhe më normal këtë vend. Atë dhe unë tonë të tradhtuar dhe të rënuar për kaq e kaq vite. Për t'ju mbështetur ju në çdo gjë dhe për çdo gjë e kundër kujdo që do të kërkoj të vazhdoj të bëj atë që ata cilë sot flasin në emrin tuaj kanë bërë me ju për vite e vite të tëra. Nëse kam gabuar, apo do të gaboj në zgjedhjet apo në vendimet e mia, gjatë përpjekjes drejt qëllimit të lartë dhe të vështirë, jini të sigurt se do të bëhet gjithë një fjalë për politikat e gabuara të një kryeministri që punon me zemrën e mendje për vendin e tij, po kur për rrugën e gabuar të një njeriu që abuzon me këtë detyrë kaq të madhe kundër interesit të vendit dhe të popullit të tij. Prandaj më lejoni, jo pse jam i hidhuruar vet. Duhet ja u them, mua s'më hidhuron më prej kohë shija e baltës se luftës barbare politike me cilën më kanë mbuluar që kur futa këmbën në këtë arenë, por sepse e kam të pamundur ta shoh dhe ta ndjej të lënduar sot qoftë një njeri i vetëm që ka besuar, që ka besuar tek unë, që ka besuar tek ne, që ka besuar tek Aleanca për Shqipërinë Evropiane 23 qershor, t'ju them, kujt lidh emrin tim me trafikun e drogës, unë i rezervoj mëshirën time për llumin ku është i zhytur shpirtërisht, moralisht dhe mendrisht. Po kush lidh Shqipërinë sotme me Kolumbinë e djeshme meriton pa më dyshje për buzjen e çdo të vdekuri që e deshi dhe çdo të gjalli që e do këtë vend. Shqipëria jonë e vogël nuk ka qenë si Kolumbia e djeshme e narkotrafikut asdje, kur qeveristin këta që sot janë lëshuar me tërbimin e tyre prej lukunie të egër dhe pa dyshim. Nuk ka asnjë lidhje me Kolumbinë dje Shqipëria jonë e vogël sot, kur gjatë 3 muajve të fundit është kapur 5 herë më shumë drogë se sa gjatë 10 muajve të fundit të qeverisjes së tyre. Krahasosh Shqipërinë me Kolumbinë, duke qenë shqiptar në këto kushte, kur pas kaq vite Shqipëria dhe shqiptarët kanë vuajtur dhe vazhdojnë të vuajnë, jo pak, dhe jo vetëm për fajt tyre, nga paragjykimet e tjerëve ndaj nesh dhe vendit tonë, dhe ta bësh këtë sot, duke shpifur në mënyrë kaq monstruoze, me qëllimin e ulët të manipulimit të opinionit publik shqiptar dhe ndërkombëtar, ndërkohë që ky popull meriton një orë më parë një vend më të mirë në gjirin e familjes evropiane, do të thotë jo të mos mbështesësh vendin tënd, po të frymëzosh krimin. Dhe çdo forcë që s'do t'ia di fare brenda ose jashtë vendit për fatet, interesat, shpresat dhe ëndrat e këtij populli. I kam dëgjuar disa shumë ndërtare dhe dashamirës kur thonë se unë nuk e mora seriozisht plakun e shqupit kur na tha se çdo natë në orën 8 nisën nga Divjaka avion
të mbushur me drogë. Po më falni të pyes, çfarë ka këtu për të marrë seriozisht? Kush ndër ju? Edhe pse, për çfarë arsye do ta merrte seriozisht? Po sot, që po flasim, edhe pas asaj që ka ndodhur, ka ndonjë shqiptar me mend në kokë që ta ketë ndjekur gjithë ngjarjen dhe tani të mendoj akoma se Ndivjak pas ka funksionuar për natë një linja erore e rregullt e trafikut drogës, apo qoftë për javë, ose edhe një herë në muaj, dhe askush të mos e ketë parë përveç plakut të shupit. A nuk i duket se ka diçka që nuk shkon fare për mendjen e njeriu normal në tërë këtë film të servirur prej 3 ditësh, me tërë këtë zhurmë dhe me tërë ato manipulime fotografike dhe analitike, si të ishte një provë ky film se plazhi Divjakës që nga aeroport dhe kësa herë u thye një gom, po normalisht avionët ulen dhe ngrihen të padukshëm dhe të papenguar në rërë. Unë nuk duhet që ndroj këtu sepse më takon t'ju shpjegoj se po të ma thoshim përsëri në parlament nesër, pas nesër, se Ndivjak ngrihen avion për natë, do të përgjigje përsëri se për natë Ndivjak ngrihet vetëm një lukuni mushkonjash, të rritura njësoj, si lukunia e abuzusve dhe falsifikatorëve publik në sjetullin e pushtetit në gjithë këto vite, ku ushqyen gjithfarë parazitësh dhe Shqipëria u grye nga gjithfarë parazitësh, e pushtetit plagut që u palos në dysh nga vota plebishtitare e 23 qershorit. Deri atë ditë, ditën kur u tha se Ndivjak kishte një linjë të përnatshme ajrore, s'kishte asnjë fakt të provuar, zero. As nga strukturat tona përkatëse dhe as nga shërbimi informativ i shtetit se ishin ulur apo ngritur avion për trafik droge në Divjak apo kudo qoftë. Dhe ende më shumë akoma, gabon, kush mendon apo dhe e thot pa teklif përgjatë shfaqjes abuzive të këtyre ditëve, se ne nuk e morëm seriozisht të çështje kur ngritë në fillim fare. Është e pavërtet. Ne nuk mund merrim seriozisht çmendurin se në Shqipëri, në Divjak, në Gjadër, pas ka linja erore të përnatshme. Po e kemi marë seriozisht që më parë se sa të ngrihen publik një hipotezë e tillë, pasi dyshimet e paprovuara, siç dolën ilegalisht, po kjo nuk ka rëndësi në këtë moment, në një periudhë që përfshinte kohën e qeverisë së sonë, nga strukturat inteligjente datojnë shumë më parë se sa qershori 2013. Por faktikisht, pikërisht sepse ne jemi krejt ndryshe nga ata, që sot duan na akuzojnë për gjërat cilat mbas e ka ndodhur, kur qeverisin vetë, apo dhe janë bërë në hyshmin e tyre, për deri sa ngren akuza kur neve s'na shkon as mëndja, ne nuk kemi ngritur me vrap t'i akuzojmë. Për kundrazi, një vënd tërsisht në lëvizje, ke i bërë me dje për këto fakte të paprovuar, dyshimet paprovuar edhe partnerët tanë, dhe praktikisht qysh nga shtatori dhe deri para 3 ditësh nuk jemi ndeshur me asnjë fakt të provuar. Ministri i Brendshëm nuk është as ai i pagabushëm, me siguri ka gjëra që mund t'i bëjë më mirë, por me shumë gjërave që ka bërë aq mirë, me aq shumë kurajo dhe sakrificë profesionale, po me gjitha personale dhe familjare, dhe ndonjë gjëje që mbase se ka bërë po aq mirë, s'ka asnjë krahasim që do të meritonte ngurrimin tim më të vogël për t'ju garantuar ju duke ju parë në sy se çdo shqiptar sot duhet jeti bindur për aftësinë
dhe integritetin e Sajmir Tahirit. Zdoj Marko duke përsëritur një datë fjalë për Ministrën e Mbrojtjes, e cila po kaq padrejtësisht, sa këto ditë Ministri i Brendshëm, u u para pakjavësh në shënjestrën e tërbimit pushtetit drejtëdijshëm, të rënimit dhe të korrupsionit në ushtri. Do t'ju gënjeja, nëse do t'ju thosha sot, se unë mendoj që ne kemi këputur të gjitha fije të korrupsionit, qoftë në polici, apo qoftë në ushtri. Ashtu si kundër, dua ndaj me ju bindjen time, se lufta që ne kemi hapur, frontalisht, kundër trafikut drogës, është vetëm në fazën e parë të saj. Lazarati, i famkeqësuar botërisht, asë nuk u mboll me drogë në vjeshtën tonë të parë në qeveri, asë prodhoi ndonjëherë për ne vota, ose dhe haraç të pisë parash në gjithë këto vite, e asë nuk u morë ndonjëherë në mbrojtje nga selia jonë opozitare gjatë në një operacioni policor. Sasia e drogës që kapet pa pushim prej afër 9 muajsh, është mbjell rehat, verë në shkuar. Munën hundët e pushtetit të sikterisur me 1 milion vota, që deri ditën e fundit të agonisë së rotacionit bëri çdo të zezë që mundi me pasurit, me parat dhe me drejtat e shqiptarve për të përfituar babzisht në kuriz të këti populli dhe të ardhmes së këti vëndi. Reagimi i shtetit ka ardhur dhe do të vi vetëm duke u forcuar dhe rrethi do vi duke u ngushtuar dhe bërë gjithnjë më mbytës për trafikantët dhe çdo lloj. Lidhje zyrtarëve të lartë të shtetit me krimin, zyrtarëve të lartë të policisë në radh parë, sigurisht, Departamenti i Shtetit nuk i raportoi pasardhjes sonë në qeveri. Dhe as lidhjet e këputura prej kohësh nga simbioza shtet-krim këtu në Shqipëri me policitë e vendeve partnere nuk u rivendosën para ardhjes sonë në qeveri. Po fill me një herë. Në momentin kur partnerët e kuptuan se sa seriozisht e ka qeveria jonë dhe posaçërisht ministri i Brendshëm luftën kundër krimit. Të krivendosja e këtyre lidhjeve të këputura për shkak se dekonspiroi në mënyrë të vazhdueshme nga kupola e drejtëdijshme e policisë shtetit. Çdo operacion me rëndësi madhore i përbashkët me partnerët e ka sot bazën. Edhe rritja e ndjeshme e bashkëpunimit ndërkufitar, edhe rritja e lehtëzueshme e kapjeve në anën tjetër e sasive të drogës që del nga kufit tan, edhe rritja e konsiderueshme e arrestimeve të kërkuarve ndërkombëtarisht për krime dhe për drogë që deri dje i merrnin përveshi publikisht nëpër lokale drejtuesit e policisë. Policia e shtetit sot përballet me një presion të dyfisht, fatkeqësisht gjithnjë e mësimetrik. Nga njëra anë presion i madh, konstant, normal, i kriminalitetit që po merr goditje të një pasnjëshme, po dhe po reagon me sa mundet në rrugën e zbrapsis ti, dhe po reagon fal edhe lidhjeve me interesat vjetra, me zyrtarët lartë policie, të rënë nga vakti, ose dhe endet të pasbuluar, si bashkë përgjegjës me krimin, brenda policisë. Nga na tjetër, presioni këthyres fundin tërbim i partijës pushtetit djeshëm, që në emër të luftës me krimin, bën politik me krimin dhe e frymëzon krimin. Madje pa e fshehur dot më se është po aq e interesuar sa krimi që të pengoj, të cënoj, të dëmtoj policinë e shtetit. Kjo, miqtë e mi, në gjurmën e tranzicionit quhet luftë interesash e një pushtetit humbur që jep shpirt por nuk heq dorë. Dhe interesat e prishurat politikës, kur politika flet me histeri për njerëzit, po në fakt, është duke menduar dhe punuar, vetëm për lëkurën e vetë, janë ura zjarri që duan ndezin veç flak në rrugën e një ngritjes shtetit. Kur nuk kam menduar se rruga jonë do t'jetë lehtë? Kur nuk kam besuar se gjërat që të gjithë duam, dhe për cilat
Unë më spari si që më takon, pa punoj me mishëve shpirt. Do të bëhem po aq shpejt, sa që bëhet me vot, ndryshimi një shumice në parlament. Kur nuk kam dyshuar ama, se në pjesë e partë saj, qeverisja jonë do të bëhet një terren të minuar. Por kur, asë edhe një qast, nuk e kam vënë diskutim bindjen se përtej dëshirës madhe, krejt natyrshme, pas kaq shumë vitesh lëngat, për të parë ndryshimin të ndodhë, sa më shpejt, sa hapen mbyll sytë, logjika e thjeshtë e shqiptarëve është një mbështetje e sigurt në këtë rrugë të tetë vështirë, ku rezultatet do të vinë me radhë siç po vinë, do të vinë me ngulm dhe me mund të madh siç po i sjellim, do të vinë me kohë që i duhet, një punë kaq të mirë, sa kjo e rilindjes sa dheu tonë përbashkët, ku për kaq vite u bën mbrapsht kaq shumë gjëra. Për ndërtuar një shtëpi, një familje, i duhen vite të tëra. Po për të rindërtuar një shtet, të gjetur për tokë, sa ko duhet, dhe sa shumë ngulm, vullnet dhe sakrifica duhen. Logjikës suaj të thjesht, duhet i bëjë thyrje sot, për të mos lejuar që të marrin për budallënj, njerëz që ende nuk kanë kërkuar asnjë ndjesë për plagët dhe dhimbjet, për gënjeshtrat dhe zhgënjimet, që ju kanë bërë e shkaktuar deri më pak se një vit më parë, për të mos rënë prej e shkurajimit, për para vështirësive të jetës përditshme, për para dhimbjeve që mbesoni, çdo ditë që kalon, i ndjej shumë dhe përpiqem të ndjej si ju, përballë probleme të mëdha të jetës suaj, dhe për të mos u tërhequr zvarr në rrugën qorre të varfërisë së aspiratave për Shqipërinë, cilën e ushqejnë me politikën e tërbimit, për të mos harruar sidoqoftë se pavarësisht se kemi shumë për të bërë dhe plot probleme për zgjidhur, rruga e re ka nisur. Projekti i Shqipërisë Evropiane që meritojnë fëmijët tan, po lëviz përpara dhe portat e Evropës nuk janë më të mbyllura me përshmim para nesh si 2 apo 3 vjet më parë. Dhe si mendoni ju, vëllezër e motra, shqiptarë që keni parë botën tani më, dhe askush nuk mund t'ju mbaj peng të gënjeshtrave në një vend izoluar, do të qëndronte eshtur Europa, që ka folur me zë të lartë për shumë më pak se sa kaq, nëse vërtet Shqipëria do ishte kthyer pas në këta muaj qeverisë së son? Lëre pastaj nëse do kishte shkuar aq të poshtë, sa brenda kaq pak kohe ishte bërë Eldoradoja e avionëve të drogës mes të Europës. Europa jo vetëm s'ka qëndruar e heshtur, po ka shprehur gjithnjë më qartë optimizmin e rifituar tek Shqipëria e pas 23 qershorit. Mbështetjen për reformat e ndërmarra në Shqipëri nga shumica e re qeverisëse në një terren që miqtë e partnerëve tanë e din fort mirë se sa i vështirë është. Tonet shumë inkurajuese për rezultate arritura në këta muaj specifikisht në luftën kundër krimit organizuar dhe korrupsionit. Unë jam gjithnjë më pak prej vitesh i prirur të përmend takimet e mia me kryeqeveritarët e vendeve të tjera, por dua t'ju siguroj se Shqipëria po fiton për ditë më shumë respekt në sytë e botës. Dhe lirëmi të ndalim për sot këtu të nderuar bashkëqytetare e bashkëqytetare me shpresën se munda t'ju lehtësoj sa të pak nga trazimi cinik dhe tinzar i këtyre ditëve, ku Europa na pret të mbyllë një kapitull të vjetër, të hapim një të ri në qershor, ndërsa disa këtu ndër ne, shqiptarë si ne, ngjajnë sikur sa më shumë afrohet qershori, aq më shumë u hyn drejt në bark. Duan të prishin mendjen, mendjen e ngritur tani më të familjes europiane në prag statusit. Nuk e di. Por do të ishte një gabim fatal, sepse kjo është hera e fundit kur për statusin mund të marrin edhe ata meritat e tyre. Të tjerat ja lëm ditën vim. Nga nesër paradite